Vjen komunikimin së bashku, duke parë temën e ditës, duke rikthyer vëmendje dhe mënyrën si është votuar në sondazh.tv. Ervin Saljani është dënuar me një vit burgim, pra për kallëzim të rënë për dosjen Baballe. Bëhet fjalë për deputetin e Partisë Demokratike dhe për një ngjarje që le të themi është regjistruar disa vite më parë. Ne pyesim si e vlerësoni, si ju duket. Deri më tani në sondazh janë 7321 vota. 39.1% e tyre që kanë votuar e vlerësojnë si të drejtë, 56.3% e vlerësojnë si të gabuar dhe 4.7% kanë zgjedhur alternativën, nuk e di. Është një vendim i gjykatës, nga ana e opozitës anat e mohet, gjithsesi secili pra në një farë mënyrë ka një mendim apo qëndrim edhe të vetin. Përshëndetje, urdhëroni. Urdhëroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjesë, përshëndetje Andi. Ju dëgjoj me vëmendje, me kënaqësi, më thuaj, po ju dëgjoj me vëmendje. Me gjithë hallet e mëdha që ka ky vend, me gjithë disnivelin e jetes që ka ky popull, me gjithë shantazhin e kësaj politike ndaj këtij populli të varfër, e të vujtur prej kohësh, me gjithë hallet dhe sforcimet e mëdhaja që ka drejtësia, unë kam pas besim tek drejtësia këto vitet e funit, dhe akoma vazhdoj ta kem besimin tek drejtësia. Po? Unë shpresoj tek drejtësia, unë shpresoj tek Amerika, se do të ndimoje drejtësi. Po? Gjdo njeri që shpif, gjdo njeri që vjellë, gjdo njeri që ka kry krimen në këtë vend, gjdo njeri që ka marë privilegjet pa meritura në këtë vend, në korriz taksave të tona, duhet të dënohet pa mëshirë. Saljani, unë e kam thënë edhe herë të tjera, e të mërshme kur flite i kryetar komisioni Saljani që kishte nërishu zanin e akuzonte e bante. Po je intelektual, morë zot, një folë drejt për drejt, se kur s'flet drejt për drejt, ti si e deputet, që do flasëm që jam në për Ferra, në për Kodrina. Po folër drejt për drejt, mos në risho zanin, po folë morë si intelektual. Zotrin. Mirë, po këtu ka nevoj për e përzarje ligjore, janë bo krimet në dhaja, si mund tu ka nevoj për denimin mas, si ka mundësi gazbardhi, flutra haqës i hudhë letrat të rive, si ka mundësi, si mund të besoj unë se kemi shtet, kemi parlament, kemi intelektual, kur vritet polici dhe apëllon baci, thot gjali mira i që vrau policin. Edhe a familje mirë. Luan e kaj, Luan Baci. Po si do të besoj unë, Luan Baci, i dreqë i malku, më të ja, të lutëm, pa etiketime, të lutëm. Thjeshtë korrigjova se Apollon Baci është një tjetër zotri, a je ka... Jo, të falemderit, sa që kemi nivelin të orëna. Okej. Okay, unë të okay. Falenderojnë, më korrigju. Zotri... Po, si mund të harroj unë? Të lutëm, po, të lutëm. Po. Si mund të harroj unë vetën 97-ën? Si mund të harroj mbi 3500 vetë 97-ën? Si mund të harroj ku dërgohet, urdhrohen pilotat me bombarduar në Mitorit? Si mund të harroj unë ku dërgohen rezervist nga Veriu për të shtyp jugun? Si mund të harroj unë Shaban Memin që unë zyrë ty e kam pa vetë me syte mi të udhan patronazhistave ti, thanë sekretares, kishte i vajzat në zyrë në janar të 96, jepi thakti 2 milion lekë. Okay. Unë e dëshmoj kudot, para hetusise, kudot, i këtë okay. Që e kam pa me syte. Okay. Zotri... Si më të harroj unë naftën duke ja dërgu Miloševićit. Ok, zotri, shumë shkurt. Faleminderit, ki vend ka nevoj për reprezarje ligjore. Ok, faleminderit.